Tele Shikueste e Radio Televizioni Zyri Blu, përshëndetje këtu nga Sallatuni. Në kuadrë të emisionit kulturor, kemi tëftuar një personalitet cili vjen nga Gjermania, një shkrimtare e cila vërtet kërkon dhe meriton merita jashtëzakonisht të mëdha. Bëhet fjalë për shkrimtaren Barbara Burbuqe Hanj. Zoja Burbuqe, mirë se na vini në emisionin këtu në Radio Televizionin Syri Blu. Mirë se ju gjej dhe falënderit shumë për ftesën. Burbuqe, drejtohem këtu direkt në emër. Ju jeni shkrimtare, do të thotë si për fillim ashtu. Kurse me përjardhje jeni nga Raoveci, pikrisht. Ku keni kryer edhe shkollimet fillestare atje. Shumë dhe jetoni tani në Gjermani. Shumë e vërtet. Në thuni pak për biografin të ju lutem. Unë jam e lindur edhe e rritur në Rahovec të Kosovës, ndërsa në Gjermani jetoj që nga mosha 18 vjeqare, kështu që kohën më të madhe kam kalu në Gjermani se sa në Kosovë, po që nuk dhe të thotë sepse hapat e parë, gjuhën, edukatën, kulturën, ato i kam nga Kosova dhe asë njëherë nuk do të mungojnë, do më për cilën ka do që shkojnë. Ju keni jetu e dhe thot derin moshën 18 vjeqare atje në Kosovë, në Rahovec. Keni krye dhe gjimnazin atje, po? Deri mesin e gjimnazit nuk e kam përfunduar plëtsisht. E pikrish ndoshta është edhe ajo që më ka shty në ato kohrat, si kurse shumicën, për arsyet pushtuesit, ku kanë fillu atëherë ato, do të thotë, lirijat për humbet, shkollat më mbyllen, pushtuesi, ku zvarite, ashtu si gjarë prej paka shumë në gjdo kundë e hudhë të atë helmin e vetë, sidomos në arsim edhe edukim. Ajo më ka shty ku kam thanë, pambarsisht që ku do shkoj, edhe mos pas shkolla, unë vetë do edukohem, do shkollohem, do lexoj, do mësoj, do shkruaj, dhe kur e kurën nuk lejoj që tjetë ajo një ndërpres dhe ku unë e humbi dhe të thotë priardhin nga vi apo gjuhën tonë. E Burbuqe në moshën 18 vjeqare, një vajzë e re, migron në Gjermani. Kush ka qenë në atje, ku keni migrue jo? Realisht, unë nuk kam migrua ndoshta drejt në Gjermani, sepse familja ime jeton në Zvicër, po kështu që shkovan për një projekt, diçka, gjithmonë kam pasur dëshirë, kem pak ma hulumtuese, jo e zakonçme, ndoshta e zakonçme në atë mënyrën e hulumtimit, kështu që kur arrita atje, disi më la për shtypje, umsova shumë shpejt, më interesonin disa gjana këti mësaj, dhe e pashë që ajo distancë sa do pak e vogël ku ishtë ndërmjet, familja ishte arritshme, po edhe unë e mbaj atë lirin time, ku mund të zhvillohesha, pikrisht ajo ishte që edhe sot e mbroj, dhe jetoj në Gjermanin, dhe sa familja në Zvicër, dhe unë kam bejt atje. Burbuqa ka shkuar në Gjermani dhe ka filluar atje edhe keni vazhdu shkollën, apo? Atje kam vazhdu shkollën e hotelerisë, cilën e kam përfundu, shtu që kam punu shumë në për hotele si në recepcion, mu pikrisht për atë arsye sepse e kam pa shansën më të madhe aty ku mund të komunikoj, mund të zhvillohem më shpejt, sepse në bas komunikimit, mu pikrisht aty njeri jo shumë më shpejt e kupton kulturën, e kupton njerëzit, e kupton prejardjen, zhvillohet më shpejt. Për atë arsye kam kërku edhe atë lemi. Po, kur keni shku në atje, si keni qëndru me gjuhën? Me gjuhën kam qëndru zero, pikrisht zero. Edhe fillu të gjvillohen i atë shpejt sa që... Fillova të gjvillohen atë shpejt sa që shumë shpejt edhe u integrova edhe sot arsye ndoshtë tash po vite fjala hajmë aty, se shumica ndoshta pyesin pse si kam pasur dëshirë të ndërlidhë të dyjat, Barbara, sepse Barbara vjen nga fjala greke e vjetër, nga greqishtja e vjetër, që dhe të thot e huaj.
Po, pikrisht, ajo është barbare, sepse pavarësisht kudo që shkoj, unë jam një pjesë e huaj, nuk jam e lindur diku tjetër, jam e ardhur. Por, është edhe një emër arti, edhe pikrisht për ta mbrojtur burbuqe, sepse burbuqe, ashtu si shqiptohet në gjuhën shqipe, në asnjë gjuhë tjetër, askush nuk mund ta shqiptoj. Dhe dua ta mbroj, sepse kam dhuratë nga nëna ime. Ose të shqiptohet ashtu si duhet, ose mos të shqiptohet fare. Pikrisht unë doja ndërkohë dhe të ndërlidhem me emrin Barbara Burbuqe Haim. Edhe mua më interesoi thjesht isha kurreshtar të di çka në fakt është kjo Haim. Haim ti kisha dy emra, kisha drejt në bazë ligjore, po dy mbi emra nuk ishte e lejuar. Sepse nëse nesër apo mas nesër martohe me diken që e ka, edhe ndoshta dy mbi emra, atëherë do të kishta një resht, Barbara Burbuqe Haim edhe XY. Kështu që duhesha të zgjedhë vetëm një mbi emër. Unë zgjedha atë Haim, sepse Haimat është vendlindja. Vendlindjen e kam, atës mund të ma merë askush. Ndërsa në Gjermani Haim, se e ndje vetën në shtëpi, jam moshuar aty, kam bë moshën e plot, jam zhvillu. Para të arsye dhe Haim, sepse gjindem në shtëpi, shtëpin e kam, vendlindjen e kam diku tjetër, po shtëpin e kam aty ku jetoj dhe krijoj. Burbuqja është një shkrimtare, është vërtet edhe prezente, sidomos në shkrime. Në krijimtarin e saj letrare, kjo ka botu edhe disa shkrime, sidomos në për intervista, mirë po ka dhe librat caja cilët vërtet janë për lakmi dhe ledzohon si nga trit, po ashtu edhe nga moshatarët. Ne në dore kemi një libër e cila na i sjolli me Burbuqja këtu në radio televizion dhe na i dhuroi, ku i falemnderohemi përzemërsisht, është Lotët e Trëndafiles. Ne do ta pyesim pikrisht çka do të thot Lotët e Trëndafiles, kur në fakt dihet se lulja është me shijue një aromë. A ka jo aromë Lot? Ajo aron ka Lot, sepse çdo femër është një trëndafil. Dhe meriton të trajtohet ashtu si ka hije një trëndafili. Dhe kështu që fjala bëhet mu pikrisht për një personazh e cila quhet trëndafile, jo trëndafilin si simbol. E për atë arsye janë Lotët e Trëndafiles. Është një rrëfim i cili paka shumë ndoshta është edhe rënqethës, përmban situatët të thotë para, gjatë dhe mbas luftës. Mendoj që mësë mirë të është të lexoj se cili vetë, se sa të rëfej unë për krim të arin time. Cili është protagonisti kryesori? Protagonisti kryesori. Është Burbuqja? Është aty gjinden shumë protagonist, sepse shumë kush do e gjej vetë vetën. Është trëndafilja ku përfshin shumë trëndafile, sepse une kam pas rastin të njoftoj shumë e shumë trëndafile për cilët fati i tyre nuk dihet. Trëndafile tona shqiptare të shpërndara në për bot, të shpërndara në për streha, në streha të huaja, në për dyrë të huaja, në për dyrë të botës. Dhe ky është mu fakti që më ka shtyrë të shkruaj këtë roman, dhe që u jap rastin, pambarësish, se cilit dhe ti tregoj që nuk je vetëm, nuk je ti e vetëm e trëndafile, ku do që të jesh. Edhe nëse nuk mundem të shoqëroj, po në basë ledzimit, sa do pak të shoqëroj, ti jap në gjenjë ndiku, ndonjë trëndafile, nëse është ajo, ku do që tjetë, që nuk është e vetëm, dhe të ndaj dhimbjen me diken tjetër. Në tjetër mënyrë, në tjetër anë është, ndoshta
edhe familja e aty në trëndafilave, sepse asnjë trëndafile nuk do ishte ashtu e palumtur, e humbur, po ta kishte rrethin, sepse rrethi i bën gjithat, edukata i bën gjithat. Edhe tjetra që se cilin ndoshta e lexon edhe rrethi asaj trëndafiles edhe pak i bie ndërmend e kërkon atë trëndafilen e vet. Unë jam duke shfletu disa flet këtu, shof ka dhe disa, themi ashtu në atë kuptimin vjersha. Unë do të lexoj vetëm se shkurt një që të pysim bërbuqen qka në fakt ka desht thoje me këto. Nëse është nevoja, unë për ty jap jetën. Sikuse e Romeo që e dha për Julietën. Qka keni desht në fakt me këtë paraqitni? Është një tekst që ju e keni shkruajtur apo? Është një tekst që unë e kam shkruajtur, po, sepse protagonistja, sikurse secili, e ka një simpati të moshës jo madhore, simpati të shkollës, e cila lind ashtu vetëm në përmes vargjeve, apo në përmes letrave dashurisë, dhe ashtu zhvillohet, por fatkesisht protagonistja në fund duhet ta lexoj secili lexues vetë dhe ta kuptoj e ka arrit, do të thotë me simpatinë e shkollës fillore, të vazhdojë dashuri apo jo. Unë jam i bindur, jam me siguri keni paraqitur siç thatë edhe vetë më herët, secili do ta gjej këtu veten. Nuk di unë sa ndoshta edhe vetvetes ja keni kushtu këto, edhe pse unë këtu gjej ndoshta edhe diçka tjetër, zogu e don malin, peshku e don detin, të dua shkëlqim më shumë se vetvetin. Ndoshta shkëlqimi ka qenë diçka, shkëlqimi i ditës apo i natës apo diçka i hanës. Shkëlqimi ka qenë po simpatizanti i trëndafiles, kështu që asnjë emër nuk do të përshtatet më shumë se shkëlqim, sepse diçka që ka dojmë ne si njerëz pambarësisht gjithmonë shkëlqen në sytë tan. Për atë arsye edhe emrin shkëlqim e ka merituar ta ketë për atë rolin që e mban. Kujt më tepër i dedikohet kjo? Erinies, moshës mesatare apo të vjetër? Pasi që unë kam dëgjuar se lexues të keni nga më të rit deri te ajo mosha më e vjetër. Do të thotë shifet këtu mrenda, ndoshta për gjithë. Shumë e saktë. Kjo nuk kam dashur të dalloj mosha, sepse çfar është mosha? Çfar jam unë pa moshën? E ardhmja, e kaluamja, e bën të ardhmen dhe e mbron të sotmen. Për atë arsye, kemi nevoj për gjitha moshat, jo vetëm për një moshë. Nuk mundem të zhvillohet Leon, edukata jonë vetëm me një mosh, do të cilësume, të klasifikume, po vetëm nëse së bashku zhvillohemi dhe punojmë me kohën, pavarësisht prej moshës, vetëm atëherë do të jemi në rrugën e drejtë. Sepse një person nuk mund zhvillohet, nuk mund zhvillohet vajza juaj, vetëm ajo zhvillohet ndërsa ju jo. Ngjyra, shembull, çka ju ka shtitë kjo ngjyrë që t'ja jep një ilustrimin këti libri. Është kjo ngjyra cilën ju e preferoni? Kjo ngjyrë më ka shtyr shumë thjesht një që piktura, do të thotë kopertina, djetë del në si përfaqe. E dyta, që se cili që ta mbaj në dorë, panvarsisht prej moshës, prej gjinis, mos të e, a, ngjyrën e gjelbërt nuk e adhuroj, por një ngjyrë, sincerisht, cila ju pashtatët gjithve. Se cili që ta mbaj në dorë, mos ta mbaj vetë ngjyrën e kuqës, e si mashkull, thet, në metro, apo në kafeteri, nuk marë libërt kuqone, me ma pa dikush, apo qka e di. Por një ngjyrë të pashtatër për gjithë. Burbuqa, ju merin me shkrime, kur keni filluar të merreni me shkrime? Me shkrime, shkrimin e kam dashur gjithmonë, po pikrisht kam filluar diku mos të jem e pasakt nëse nuk gaboj para 6 viteve. Kam pasur ashtu një rast, do thotë, kam takuar një person
një jetën time e kam pasur, e kam takuar dhe e kam pasur një vajzë tre, disa tjera, por një ndër raste cilat më ka shty ku ka pas një afat kufizum, dhe të tjetës, tjetoj, një mosh shumë tre ishte, atër ishte një 10 vjeqare. Një shoqe juaj? Ajo ishte një person i zemrës, nuk e kisha të afër nga gjaku edhe nga fisi, po ishte një vajzë shqiptare e një nënë shqiptare. Kështu që ishte shoqe, ishte vajzë, ishte motër, ishim gjitha mes vete. Ka qenë ndë një e familjes apo kurasisht keni taku në atje? Jo, nuk ka qenë e familjes. Ajo ka qenë e një familje shqiptare, pa cilët nuk jemi të afërm dhe nuk jemi njohë ma parë. Kështu që ka pas nevoj për disa ndihma mjekësore, si kërse fatkeqësisht edhe sot kërkohë ndihma për gjdo ditë spaku për dy persona, edhe ajo ka qenë e smut, dhe në atë aspektin kam hulumtu dhe kam gjetë kush është ajo vajza, kush janë familja që ka munde me ndihmu. Do thot ju, një jetën e përdiqme merin edhe me projekte tjera, po? Kërkimi e shemull i ndoshtë humanizmit që ju ja jepni tjerve. Ashtu, une nuk do kisha qujtë ato ndoshta projekt, sepse është një diçka njerëzore. Diçka mendoj se e kemi borgë se cili. Sikur se mu që më kanë dihmu dikush, apo të prim spaku për së mbari. Aty është pikrisht mu qëlimi im. Jo vetën të ndihmojmë dikujtë në familje. Në familje kemi ashtu kështu borgë. Po të ndihmojmë se cilit ku mundemi. Mirë po, në atë aspektin ndim, dhe të që ka bëj shumë lidhje me atë person ku në fakt pak më herët e përmendët e keni kërkue. Po dhe të të këto janë ku disa e kanë dëshiren edhe dojnë vërtet të ndihmojnë. Këto janë do projekte ku vërtet dikush i ka edhe mbrenda thjesht dashurin për tjerët. Shumë e vërtet. Po, Burbuqa, ka shkrujtën hala diçka tjetër nga kjo? Apo me qka faktin gjdo ditë Burbuqa përballohet me realitetin e jetës? Ku e gjenë Burbuqa vetën aty? Oh, Burbuqa e gjenë në shumë qka vetën. E gjenë vetën... Në shkrime? Në shkrime, e gjenë vetën në artë, e gjenë vetën përmbarësisht prej ditës, mbaret prej ditës, mbaret prej takimeve, qëfarë qëllë dita me zvete, prej emocioneve, gjithë jemi njerës prej gjakut edhe mishit, kështu që mbaret gjithmonë prej situatës. Burbuqa miret me artë, pikturoni, apo? Ashtu diçka nuk mund të them ndoshta... Jam ndo një artiste e madhe, aty e gjeve të vetën. Pikrisht në artin figurativ, është ajo pjesa ku une për vetë vetën relaksohem mësë mirti. Sepse aty i dedikohet plotësisht fokusimi vetëm gjyrave, vetëm artit. Dërsa me shkrime është diçka tjetër, sepse duhet edhe aty pak një loj aktrimi, gjytesh në rol. Une për post nuk e njeva rolin, personalisht. Me emocione nuk mund të shkruaj vetëm një diçka ashtu pa emocione vetëm sa për të shkruar. Dhe thot me piktura mereni që ashtu të relaksoni për juve personalisht, apo? Pikrisht. Po Burbuqa, që ka bon jetën e përdiqme? Cile është jetëa e Burbuqës? O, jetëa e Burbuqës është ndoshta e shumë anshme, do të quja ndoshta, për mu është plëcisht normale, me rëndësi mos të humbi kohë të humbur. Koha e humbur është për mu mos të ri me orë të plota para televizionit, shembull, po ta kem një plan... Edhe me ndoni si ti ndimoni tjerve, apo? Edhe me ndoni si ti ndimoni tjerve. Ato pikrish me ndoni gjatë kohës kur bojnë ndo një sport. Aty gjithat idejt lindin gjatë sportit. Për të leshe kuesit... Unë e pyta me qëllim Burbuqen se me ndonë për tjerët si ti ndimoje. Unë e kam lexue dhe përmes rrjetit social në Facebook me këto flokë kaq të bukura. Burbuqa
shprehet se do t'ja dhuroj dikujt flokët e veta. Çka ka menduar Bërbuqja me këto? Bërbuqja ka menduar me këto, ishte natë e madhe. Unë e besoj shumë Zot. Është mbi gjitha. Dhe kështu që mendova, çfarë të bëj, është Kurban Bajram, diçka dhuroj nga vetvetja. Dhe kam hasur shumë, do të thotë rinia, apo femrat shqiptare, ku kufizohen, ku mbyllen. Nuk ka më e mirë se kurse a i shqyqimin pas qyre, ku se cilin gjen vetën pak mirë. Da shqyqoj vetë vetën në pas qyre. E për një femër, mendoj që ka shumë e rëndësi, nuk është vetëm për bukuria për të tjerët, po vetëm e vetëm për vetë vetën e vetë. Po, si ka menduar Bërbuqja t'ja dhuroje flokët? T'ja dhuroje flokët një vajze, e cila nuk ka flokë, apo? Nuk ka flokë nga ku e diunë për shkaqet ndryshme, nga ndonjë sëmundje, apo nga ndonjë diagnoz, apo e lindun, ka rastet tila, ka rastet shumëta. Po, është paraqit deri tash dikush? Apo sugjerime? Akoma s'është paraqit, po shpresoj që paraqitë dikush do e shpreh këtu edhe një herë mbrapa kamerës me gjithë dëshirë. Kush të doje, po shpresoj të paraqitë dikush dhe ti marrë gëshërt në dorë dhe të prej aqë të merë sa të doje. Vetëm e vetëm personalisht me gjithë dëshirë. Kjo është një vërtet diçka e cila, themi është hera parë tek ne në radio televizion ku vjen një shkrimtare, një humaniste dhe i dhuron flokët e saj për ata të cilët vërtet kanë nevojë. Respekt se diçka të ndash nga vetë trupi, sidomos diçka që ka rritet edhe kërkon kohë, kjo është një vërtet një mirë. Unë të përgëzoj për këtë dëshirë dhe guximin për nga vetja për tjerët. Faleminderit shumë, me gjithë dëshirë, mendoj se e kemi gjithë sa do pak, jo borgë, po une mendoj nga pikë pamja ime, nëse rrethi ku gjindemi ne, se cili duhet të punoj pak për gjithë, jo vetëm për vetë vetën. Egoizmi është për mu një diçka që nuk ka vend një jetën time. Kështu që dhe mendoj, pavarësisht se çfarë jep, ajo gjithmonë kthehet, në ndonjë mënyrë kthehet në jetë, por nuk bëj gjana për të kthyer, por sepse ajo më plotëson edhe mua. Edhe gjithmonë e parasho vetën dalë pozitën tjetër, po si do ishte, po tisha une, dhe dikusht më ndëroje mu diçka t'il, pavarësisht në qfar aspekti. Kështu që ajo është një plotësim, kur të ndihet të rethe mirë, ndihem edhe unë mirë. Pikrisht, ajo është poenta për cilën une e bëj këtë punë. Lotët e të rëndafiles është libri i parë. Qka i keni planet për në tardhme, do të botoni edhe dytin? Dytin të radhës, pjesën e dytë, jam duke shënua një roman dytë, plotësisht një tematik tjetër. Nuk do të zbulojmë. Po, nuk do të zbulojmë. Jo. Është në punë. Është në punë. Këmisha e fundit nuk ka gjep dhe asë në parajs nuk është mirë nëse je vetëm. Ashtu mendoj une. Është kjo një moto? Kjo është një moto e imja. Do thotë, këmisha kërkon gjepa, apo? Shumë këmisha, për atë arsye kam ba edhe fabrika, ti kam prodhu me gjepa, sepse po e fundit nuk ka gjep. Jam shumë e sigur që e fundit, po shpresoj që i kemi njerëzit se se cili fundit, me ndonë edhe në atë momentin e fundit, po ta kem dikend, me e për dhe qëtësin e fundit ashtu si duhet. Po gjepi, kemi ndu në thënë korupcion apo? Në korupcion i kam ndu gjatë kohës tjetër, sepse të pavdekshëm nuk jemi askush. Unë e kam një thënje nëse guxoj të them këtu. Po lirisht në thuni. Fen e kam njerëzimin, besoj në të madhin Zot. Të gjithë jemi krijesa të Perëndis, mysafir të përkohshëm në këtë botë. Shumë e vërtet. Kjo është vetëm se një rrugë kalimi
andaj si jemi të pavdekshëm, andaj duhet edhe gjepat, mosti sepse nuk na bojnë të pavdekshëm, nuk na bojnë njerëz, nuk na bojnë ma dashur, asgjë. Dhe s'do i marrë askush me vete. Jo, nuk do t'i marrë, jo. Do mbetet vetëm një fjale mirë dhe një vepër. Shumë e vërtet. Po, çka mundin edhe që këputni nga kjo libër, shembol, çka në fakt unë nuk desht aty diçka ma thellë, mirë po, çka kishe që këputën, ndoshta që ju donit ti jepni edhe të teleshikuesit këtu në radio televizionin Siri Blu. Keni diçka edhe për që vërtet është më shefci, ku ndoshta ju intereson teleshikuesve. Me siguri ka ndoshta disa më shefci, po nuk do e shkëpus, do e le prap letë mbetet një se cili ledzues. Do thot ka shumë qka këtu interesante. Ka shumë qka interesante, andaj nuk do zbuloj në këtë mënyrë, po letë ledzoj se cili filluaj nga ju, dhe jam shumë kureshtare të kuptoj. Do të ledzojme dhe me siguri do të pastaj do t'ju marrë në telefon, do t'ju them mendimin tim personal. Burbuqe, në Rahovec, shkoni në Rahovec, çdo vit çka do të thotë për juve vendlindja Kosova? Për mua, Rahoveci është vendlindja, kuptohet, por Kosova ne kam vendlindje, në përgjësi, atë dhe e kam Kosovën. Unë jam shumë kundër këtyne lokalizmave, sepse jemi shqiptar, jemi një, pa më vërsisht ku shkojmë. Andaj është Kosova vendlindja ime, jo vetëm Rahoveci. E keni vizitu e Kosovën ma shpejt, apo të themi shkoni në pushime? Në pushime mundësisht shkoj regullisht. E kam vizituar vitin e kalumë. Kam pasur dëshirë dhe po shpresoj që mos ta përmbyll këtë vit pashku në pushime në Kosovë. Po, po e la hapun. Shkoni më shpejt më si zoj e bora se nuk mundin e shetit një pastaj. A, se kam problem shetit mjë. Ata njerës që më duhen, ata edhe nëse është në të një acar, nuk më prish pun mua fare. Vetëm vesh mbatja e mirë edhe... Bërbuqe në pikat shkurta, une nuk isha kërkuet ta shtim dishkan temat tela. Si e shifni për momentin Kosova, ju don juve? Apo ti e don ma te për Kosovën? Mendoj që të dyjat. Edhe Kosova më don mua, sepse ka njerëz edhe atje padalime. Cilja ma shumë? E kemi raportet mira me zvete. Vetëm mendoj që edhe unë e dua Kosovën, sepse po më stisha unë aja që kam shprej dashuri dhe kam tregu dashuri ndaj Kosovës, nuk të mdoj asë mu Kosova, pa dyshim. Unë uroj që vërdet Kosovat në doj e djedhve, edhe të dojmi me shpirt si që kemi dashtë dherim tami. Edhe kur nuk do të shkëputëmi, atë dhe jemi bindur. Burbuqa, qka ka diqka tjetër që në folëm për librin, në folëm shemëll për disa gjana tjera, ka diçka tjetër që Burbuqja punon, apo kryon, apo prëdhon? Po shpresoj që të mund në muaj nëntor një ekspozit sa do pak të vogël me pikturat e mija të startoj. Keni në plan dikund vendin apo... Vendin aty, vend banimin dhe thot ku jetoj është në Bodinzi, në Lindau, është një ishull i famshëm, i njohur, aty jetoj dhe veproj, kështu që dëshira ime është që të startoj aty dhe atëherë pa dyshim po shpresoj që të bashkan gjitim do një bashkat detari, do ishte ata jo dëshirë shumë e madhe ku bashkarish diku mund të prezentoj diqka. Po keni bashkëpunim ndo një piktor tjetër këtu nga përëndimi ku ndoshta zbashku do të rukëtonit ma letë? Dëshira është me Naskin, Naski Abdigjiku. Naski Abdigjiku, po. Ju përshëndesim Naskin. Ju përshëndesim për zemësisht edhe Valtonin, mos të harrojmë Valton Jakupin, ka shumë rëndësi për mua. Regjisorin Valton Jakupin, pa. Po, pa tjetër.
është edhe një bashkim gashi, akoma nuk ka prezentuar diçka, po është një artist sincerisht i lindur, artist dhe me zemër. Dhe është në Gjermania, po? Jo, në Zvicër këtu. Në Zvicër është. E po shpresoj që në të ardhmen të mund të punoj në drejtim, jam duke punuar në drejtim, të shofim çfarë sjell. Ne gjatë bisedeve që kishim të shkurta, në zyra tje kur më bërinët, bisedut edhe do tema me disa nga bashkëpunëtorët, ju përësitën atë edhe diçka qka ju duhet të thoni, qka në fakt biseduat me ata? Cilja ishte ajo na intereson edhe neve, se me sigurin ndoshtë edhe publiku të tjetë? Pa dyshim, njërën e thash ato vargjet kryesore, cilat janë sinqerisht një moto imja, do tëtë mysafir të përkoshëm në qemi në këtë botë. Me gjithë të shirë nëse lejon koha dhe donja dhe ju, kam edhe një poezi cilën une personalisht ndër nga njerë, shkruaj edhe poezi, po cilën une me shpirt e dua atë. E keni shkrujtën vetë dhe... Atë e kam shkruajtur vetë dhe nëse doni atë kisha pasur dëshirë. Me gjithë dëshirë. Nëse është ke lejuar. Me gjithë dëshirë, pa tjetër ju jeni një shkrimtare dhe tani jeni në emisionin kulturor. Ju falënderit. Pa tjetër me gjithë dëshirë në edhe për televizionin mirë pa dhe për teleshekuesit do të dëgjojmë këtë poezit që me siguri po kërkoni edhe me dëshirë ta recitoni. Po, këtë po, me gjithë dëshirë. Kam bindjen se do t'ju pëlqeje. Por, kjo do zgjohem, sepse më duen ato emocionet e mija, nëse ka mundësi. Pa tjetër, pa tjetër. Ma ep një besë, pash një zot, pa dijen e as ku gjagja, këtë letër u ashkruaj. Më ep një besë pash një zot të shkoj në shkoll, apo më thoni, ku të dalë dhe merëni hakun, gjakun tuaj. Jam fëmi, pa fëmiri, trupë gjallë e ndjenjë vdekur, në vend liris, dritarën hekur, në vend gëzimit të shparimi, në vend të këngës, hidërimi. Me tim atë uritët, e të rrisnit njëri tjetrin vla, për një pëllëm tokë të zez dhe ftof, me u therë sha e vra, tur e më kak më të madhë nuk ka. Djalli bëndarsëm e këndon, kur vlau vlau me plumë qëllon, ah gjagji anton, të kisha në gjallë, të sjellë dërne dritën e bardhë. Teleshikues, kjo ishte një vjersh cilën vërtet na sjolle emocione këto në studio. Shumë faleminderit nga zemra. Gjithashtu, falënderimim takon mua. Ju shkruni edhe vjersha. Keni bën një përmbledhje shembull rreth me këto vjershet tua të cilët i shkruani? Apo keni në plan në një kohë të afërt? Në një kohë, mendoj, sepse vjeshat, poezit, i shkruaj zakonisht mua aty më varet nga momenti, më varet nga inspirimi, më varet nga ndoj një ngjarje ku ndëgjoj, apo qfar shoh, qfar përjetoj, fatkeqësisht që kemi rastet të tila akoma shumë, dhe mua kjo më mundon pa mas. Dhe për atë arsye, kishte për mua rëndësi të usjel njerëzve parasyve, parasysh se t'i lëm ato vlau vlaun, mos qëllohen me plumë, pavarësisht për një borgj apo për një pëllëm tokë. Burbuqe, me çka merreni, në fakt ju punoni, apo? Po. Gjdo ditë atë e kini si jeta dhe puna përëndimit, si që ka... Për në kohën e lirë, dhe të të jashtë shkrimeve, apo pikturave, me qka meret bërbuqa? Kohën e lirë, muzikë, si të mos shqip, kuptohet, pa dyshim. Cilin zhanër, populore, po? Po, populore, pa dyshim populore. Kemi këngëtarë shumë cilat i adhuroj, simpatizoj, si Sinan Vllasaliun, Sabri Fejzullaun, Shkurte Fejza, mua ta janë cilat të më...
lexoj poezi Triktor Agullin të madhe kemi, i cili poezi, me vargjet e tij, me poezit e tij dhe me këngë popullore i kam asfaltuar rrugët e jetës ime. Po, cilin kishit mundën me cekën nga Rovec, ju keni edhe në Rovec këngëtar atje? Në Rovec kemi këngëtar. Ne kemi pas disa dhe këtu në studio nga Rovec i këngëtar. Po, une vetëm Nasir Dulën e kisha përmendur, është gitarist, e ka dhe shkollën, është jep arsim në shkollën e muzikës, do të thotë është një profesor që ka arrit edhe diçka dhe meret me muzikë dhe e transporton atë edhe matutje, gjë që ka rëndësi për mua, sepse është një hobi, nuk ka më mirë se të mund të luash në të një instrument dhe të shprehish ndjenjat, emocionet në përmes muzikës, në përmes melodis, në përmes këngës. Dhe thot, dhe është një loj arti, art i pa kufizum. Dhe thot, ju e ndjeni vetën se ai paraqet vërtet diçka. Pa dyshim. Është një inspirim. Bërbuqe na bisedum, shembull, në fillim për, dhe thot, themi migrimin, sa i migrim jemi gjithë. Folëm pas taj, shembull, në bika të shkurta dhe për jetën edhe deri sa keni fillu e zhvillone atje në Gjermani. Folëm edhe për shkollimin e më të tjeshëm të cilin e keni zhvillu e. Folëm edhe për krijim të arin që keni shkruar edhe libër në jetën e përditshme. Qka kishit mund edhe diçka me shtu e qka në fakt unë nuk ju kom pytë? Qka kisha mundur me shtu? Ndoshta nuk do shtoje shumë. Do shtoje që t'jemi më të afërt me njëri tjetrin. Do shtoje... Këto janë motët e mendimet. Këto janë motët e mija, mendimet e mija. Une faktikisht nuk isha gjatë pushimeve të verës, do thotë, në Kosovë. Por mua sa do pak ajo më pengon personalisht. E dhe në vetë mendimin personal. Pa dashur të fyë e diken apo... Më pengon ajo jo bashkësia mes nesh, po flasim mes nesh, ku thuhet erdhen mërgjimtarët, shkuan mërgjimtarët, po neve jemi një. Mendoni për ata cilët jetojnë Kosovë, apo? Për ata cilët jetojnë Kosovë, edhe për këta cilët jetojnë këtu, që t'jemi në përgjësi, më t'afërt me njëri tjetrin, të punojmë për mbarë, jo të punojmë për kunder, vetëm nëse bashkarisht punojmë arrinë diçka. E ka qenë gjithmonë. Bashkimi bën fuqinë. Pa tjetër. Gjithkund ku, po që se jemi bashkë, me siguri edhe rezultatet janë pa diskutueshme. Me që ne jemi edhe gati në përfundim të emisionit, une ju pësë do të rreth gjitha këtyre që bisedum, po dhe diçka tjetër, qka në të ardhmen me Burbuqen? Dëshiroj të jem një udhërë fyëse për pasartësit, për ta fërmi që i kemi, për të lindurit që lindën këtu, pambarësisht kulturës ku duhet të integrohen, pa tjetër që duhet të integrohen, sepse edhe nga kultura tjera mësojmë gjana shumë pozitive, por kurse si mos të harrojmë gjuhën Shqipe, ata duhet të flasin dhe flasë shumicën e kohës vetëm në gjuhë Shqipe me ata për arsye që të mësojnë, për arsye që të kuptojnë, për arsye kur të vje koha e kuptojnë edhe krim të arinë pak më ndryshe, pak më mirë, për tani të dinë se nga e kanë edhe ata pikrisht vendlindje nuk mund të thënë vendlindje sime, po atë dheut. A i do të ishte mirë, sikur se cili këtu në mërgim, të mendoj dhe të veproj i krishtin në këtë formë që edhe ju e shprejt. Mirë po, bashkë është të më interesu e ku e përmlodhët këtu erinien. Ate tek ju, sa janë shkollat shtjipe aktive? Se për ta përcjelen, Burbuqen, erinia, ata duhet, jo vetëm se u dhe rëfysin, mirë po ta kene dhe dikund atë qelsin, ku në fakt, jo për mes prindve, po për mes shkollës të vazhdojnë. Ka dhe shkolla shtjipe ate tek ju? Fatkecisht në Gjermani nuk është në mbifuqi apo në përkrahje si kurse që është këtu në Zvicër. Ka disa shkolla që janë hapur,
kam provuar ta zhvilloj një projekt, do thot sikur se i njajshëm me këtu në Zvicër që është që përkrahen parashkollor të moshave prej 0 deri në moshën parashkollore. Mirë pa të jenë shkolla private që financohen nga vetë prindrit e fëmijëve? Jo, vetë prindrit ku vetëm të marrin pjesë që financohen nga shteti. Vetëm disi dështoj ai plani sepse nuk e di, njerëzit nuk ishin aq të motivum fatkeqësisht. Për atë arsye apeloj që secilit të merë kohën për fëmijën e vet, të merë kohën për edukatën, të merë kohën sepse merë kohën vetëm e vetëm për vetveten. Edhe organizimin edhe që... organizimin e jetës, sidomos. Bërbuqe, ne jemi gati para përfundimit. Çka kishit edhe diçka për të shtu në këtë emision? Në këtë emision, në ratë parë, gëzohem që ekzistojnë emisionet të tila, si kurse kjo e juaj dhe ju, që i afroni njerëzit, i ullni në një trivez, i paracit një njerëzit, jeni një opinion, një bartës i mesajëve, nuk ka mënyrë më e mirë se sa në këtë mënyrë ta kuptojmë se ku shemit, njoftohemi me zveti, dhe mos ta humbim rrugën, ta dim kush kemi qenë, gjithë jemi njëjtë, as kush, as më shumë, as më pak. Pikrisht, Radio Televizioni Syri Blu ka dhe qëllimet, po edhe ndikimet, shemull, sidomos nga njerës cilët javlejnë, cilët dojnë me prëdhue, cilët dojnë me mbijetu e këtu në përëndim. Po përshikuesit e Radio Televizioni Syri Blu, qëka kishet për tanë? Përshikuesit e Radio Televizionit Syri Blu kisha me thënë që ta përcjellin sa më shumë, sepse se cilën herë paraqitet këtu dikush në skenë, ftohet në ndonjë mysafir, pavarësisht prej juve që keni një opinion shumë të madhë për të edhe në të ardhmen, sa kënë kuptu projektet ndryshme, projektet rëndësishme, cilat janë për gjithë ne shqiptarët, pavarësisht zonave shqiptare, trojeve shqiptare, ta përcjellin se me siguri, nuk do thënë që ishte një kohë e humbur, do përfitojnë, do mësojnë diçka, e sidomos do mësojnë vlerat dhe tradita tona që nuk duhet humbur asnjëherë. Shumë faleminderit për respektin, shumë faleminderit për kohën që ishit këtu në emision tek ne. Unë e nëmën të ekipit të Radio Televizionit Syri Blu, po edhe nëmën timi personal, ju dëshirojnë të ardhmen suksese dhe shpresoj se nuk do tjetë kjo edhe hera fundit. Gjithashtu shpresoj edhe une dhe ju falenderohem për zemërsisht juve dhe mbar ekipit, e sidomos falenderit shumë edhe për ujnë e Kosovës, cilin e dua më shumë se gjdo gja. Asnjë pije tjetër nuk ma freskon shpirtin si sa ujnë i Kosovës. Falenderit dhe si thonë, Zoti u dhasht bereqet dhe u shtoft mbarësi e mirësi. Falenderit ujnë të Klokotit. Falenderit. Atëre, teleshikues të Radio Televizionit Syri Blu, ne ishim në emisionin kulturor me Zojen Enderume, e cilë ka ardhën e nga Gjermania, bëhet fjalë për Barbara apo Bërbuqe Heim. Deri në emisionin e radhës, miru pafshim.